Mi mbrëma mirë se erdhët në Euronews Albania, unë jam Mirela Milori, unë jam me titull kryesor. Gjykata kushtetuese rrëzon kërkesat e Fred Bellerit, kryebashkiaku i zgjedhur i Marrës, kundërshtoi vendimin e gjykatës posaçme për arrestimin. Parlamenti nis punën pa tymuese dhe bllokim, por me debate për reformën zgjedhore. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha përjashtohet nga kuvendi. 9100 qytetarë shqiptar kanë kërkuar azil në Bashkimin Evropian gjatë vitit kaluar. Numri kërkesave e rendit Shqipërinë në vend të tretë për aplikimet në raport me popullsinë. Ushtria ruse rinis sulmet mbi kryeqytetin e Ukrainës, mbi 31 raketa godasin Kievin. Autoritetet raportojnë për 17 persona të plagosur. Departamenti i Drejtësisë në Shtetet e Bashkuara ka paditur Apple me pretendimin se giganti i teknologjisë ka penguar në mënyrë të paligjshme konkurrencën. Në padit thuhet se Apple ka vendosur monopol në tregun e celularve. Kuqezin mbrin në Parma për miqësorën Daikilit. Uzuni kthehet në Spanjë. Alen Sherry do të zëvendësojë në Port Berishën. Nisë më gjerësish me lajmet, gjykata kushtetuese ka rrëzuar kërkesën e Fredi Bellerit për t'u liruar nga burgu për kryebashkiakun e zgjedhur të Imarës. Sipas kushtetueses, masa arrest në burg është e ligjshme. Gjykata kushtetuese ka rrëzuar kërkesën e kryebashkiakut të zgjedhur të Imarës Fredi Belleri për ndryshimin e masës së sigurisë ndaj tij. Në vendimin e gjykatës arsyetohet se nuk janë gjetur shkelje sa i takon prezumimit të pafajsisë, vendosjes së masës arrest me burg dhe të drejtës për të zgjedhur. Gjykata vlerësoi se masa e sigurimit personal arrest në burg e vendosur nga gjykata e zakonshme nuk duket jo proporcionale në kontekstin e rrethanave të çështjes. Në lidhje me pretendimin për cënimin e së drejtës për të zgjedhur, gjykata konstatoi se kjo e drejtë shtrihet jo vetëm mbi të drejtën për të kandiduar, por edhe mbi të drejtën për të ushtruar funksionin publik të besuar nga zgjedhësit. Gjykata e posaçme dënoi me 2 vite burg Fredi Bellerin për akuzën e korrupsionit aktiv në zgjedhje. Seanca e sotme në kuvend u zhvillua pa tensionet e zakonshme mes rithemelimit të Partisë Socialiste, ndërsa kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha zgjodhi të bllokoj foltorin e parlamentit, vendim i cili i kushtoi përjashtimin nga seanca. Seanca plenare e kësaj të njëjtë ja nisi me paqe në parlament pas një periudhe të gjatë bllokimesh dhe kaosi. Ajo ndoqi kalendarin e një diskutimi që përfshiu 12 akte normative, projekt ligje e projekt vendime mes të cilave ndryshimet në buxhetin 2023 dhe ngritja e komisioneve hetimore për sistemin Teams dhe check-up-i në shëndetësi. Por normaliteti duket se nuk zgjati më shumë se një orë pasi këtë herë ishte kryetari i Partisë Demokratike, ai që bllokoi foltoren dhe për këtë arsye u përjashtua nga seanca. Nuk të thash do marrësh fjalën mbas. Jo, s'është puna, më prish puna apo s'më prish punë, do respektojm kolegët dhe do respektojm radhën. Edhe një herë, lironi foltoren. Lironi sallën dhe foltoren bashkë me sallën. Jeni përjashtuar. Argumentet e Bashës në foltoren e kuvendit ishin kundër rithemelimit dhe Partisë Socialiste, të cilët ai akuzoi për pazare me reformën zgjedhore. Pas kësaj, seanca vazhdoi me rrjedhe normale të diskutimeve, por pa grupin e Partisë Demokratike. Do të zhvillohet një bisedë tani me zotin Edvin Kulluri, sekretari marrëdhënieve me publikun Partinë Demokratike. Mirëmbrëma, zoti Kulluri. Mirëmbrëma, Mirela. Atëre, një opinion të parë për përjashtimin e zotit Basha nga kuvendi ditën e sotme. Besoj procedurë normale, që ndje kryetarë kuvendit, me gjithë se pak, më shkruar një tradit pak e ashpër, sepse në fund të fundit parlamenti është i vend ku diskutohet dhe flitet dhe nuk është çështje procedure. Pra, nuk kemi në një mbledhje, po themi, një strate që kryetarë kuvendit si dhe si apo klasë, si e si zysh. Debati që është hapur në parlament sot është debat për reformën zgjedhore, që është debat shumë rëndësishëm për sistemin politik Shqipëri dhe në sotshme që është i gjendje mjerushme e demokracisë, për cilën besoj do flasim pak më vonë. Kështu që besoj tonet, bllokimi, përjashtimi nuk janë theli problemit, janë ajo që duket. E kuptoj. Normaliteti i parlamentit ditën e sotme, rikthimi i seancës në normalitet, debate, flasin ende dhe në këto momente që ne bisedojmë së bashku, parlamenti vazhdon punën. Si ju duket ky moment? E para do thoja që rithemelimi s'mori asgjë nga
një marrëveshje që socialistët e mohojnë fare. Domethënë, kam përshtypjen që është në një tallje e madhe që i bëhet Arit Themelimi dhe grupit Bardhi, sepse eksponentët e PS-s, me cilën kam qenë në studio në televizionin tuaj më parë, thonë që pesh, unë nuk e di çfarë arriti zoti Berisha dhe zoti Bardhi përveç uljes në tryezë të zotit Berisha me fytyrën e zotit Bardhi. Në ky është Elbi Çesi, se unë kam thënë prej kohësh që zoti Berisha ka vetëm një agent personale të njohjes nga qeveria apo nga ndërkombëtarët si drejtuesi opozitës, gjë që nuk është e vërtetë s'pari dhe nuk mund të ndodhi dy për sa kohë është ngrata. E vetmja mënyrë që ata zoti Berisha mund të njihet si kryetari opozitës është të njihet si ish kryetari opozitës, pra duhet largohet nga pozicioni i tij dhe nga roli i tij protagonist që të kthehet në normalitet. Pra praktikisht duhet dalë në një farë nga politika, në një posto politik apo diku tjetër, sepse është e pamundur me shpallën nga ata një dhe me konjunkturën elektorale dy që të ketin fitore të opozitës me zotin Berisha, sidomos në kushtet që nuk mund të bashkohet për më tepër opozita në zotin Berisha. Duhet gjithmonë duhet gjetur një zgjidhje racionale e drejtë e mërashme mbas gjithë tyre 7 viteve, po themi, të vështira të opozitës. Flas nga viti 2017 deri sot që flasim. Dakor, megjithatë, ky dialog që quani ju ose një gjë shumë normale për Partinë Socialiste, arritja e një marrëveshje apo kushteve që kemi vënë nga ana e Rithemelimit se u ngritën dy komisione parlamentare, janë deklaruar dhe emrat që do të jenë pjesëtar nga opozita. E ndihmon afatgjat opozitën në përgjithësi, se ndoshta për këtë moment ju thoni s'është asgjë, ata thonë është shumë gjë, por në afatgjat, gjithsesi opozita hynë në parlament, hynë në institucione. Si e shini? Se pari, kjo pjesë opozitës mori vetëm një komision e gjysëm. Pasi për çështën e sterilizimit, Beqa dhe 8 persona tjerë janë marrë në hetim, janë marrë në akuzë, që nuk kanë çfarë hetojnë më. Së dyti, komisioni hetimor për çështën e timsit është i komision më i parëndësishëm nga gjithë nga 8 komisione që u kërkuan. Unë do thoja që ka një produkt serioz, nëse do kishte një komision aty marrë për çështën e portit Durrësit, për çështën me Goningat, janë çështje realisht problematike dhe ka dyshime të arsyeshme që përbëjnë afera të rënda. Ne kemi mbështetur komisionet në princip, por nuk mbështesim dot pazaret që bëhen në emër të komisioneve, sepse së pari, së dyti do të kemi parasysh një gjë që ndryshimi që ka bërë majoranca në ligjet për komisionet timore u bë shkak që kjo palë ta çonte në gjykat kushtetuese. Ndryshime ligjit dhe ne kemi denoncuar fort që ndryshime ligjit për komisionet timore, se më pëlqen shumë këtë pamje e Gazbardit dhe sot për qafimet me shoqet dhe shokët socialist, bëni mirë që e transmetoni, për të kuptuar se sa fake dhe sa qesharake është e gjitha. Dhe sa po pse është fake dhe qesharake? Se dëgjoj shumë shpesh, pse është fake dhe qesharake? Politika jo nuk ka ecur në për këto pamje, do të thënë, këto pamje, sot është zoti Bardhi që është konfliktuar me zot, ka qenë mik me zotin Basha, është konfliktuar me zotin Basha, zoti Basha ka qenë mik me disa të tjerë, është konfliktuar zoti Meta me zotin Berisha. Pra, ju si unë e njini shumë mirë këtë lojë, pse është fake vetëm Bardhi për shumë? Po, problemi është që dy spektakle që ndiqen sot në Shqipëri, Big Brother edhe Përputhja, nuk kanë bërë me politikën. Kështu që do të prandaj jemi në këtë pikë sot ne. Se është bërë qesharake pothuajse çdo gjë dhe ka një mbingopje të opinionit publik me këtë klasë qeverisë. Po të shikoni sondazhet, ato që bën ju të pakën Euro News, edhe që besoj se pak më blenden kanë respekt shumë të madh si profesionist. Është mik i vjetër. Absolutisht, barometri është sondazhi më i sakt në treg, po ka një mosmirëtim shumë të lartë për elitën politike një dhe ka një mosmirëtim shumë të lartë edhe për qeverinë 2. Pra, që së pari qeveria nuk është sot majorancë me 38% po themi mbështetje, edhe televizion tjetër kanë gjetur po të njëjtën shifra atje. Paka shumë dhe janë përgjithsisht serioze, si atun i kam komentuar në studio të dy televizionave prej vitesh kur bëja punë. Dhe së dyti tregon që dhe përgjithsisht mundësia për rotacion me këtë mënyrë se si po sillet politika dhe me këtë skem politike që kemi sot në fuqi është shumë vështirë rotacioni, sepse kur zoti Berisha shfaqet si alternativë re, një pjesë e madhe popullsisë ngre pyetje shumë serioze. Nuk po flas vetë, se nuk dua të hyj në debati, e kam bërë prej vite. Së dyti, kur mendon që opozita mund fitojë për çfarë, prap ngrihen pikpyetje shumë serioze dhe ne dimë që nuk mund të ketë rezultat fitues. Kur themi që do ndryshojmë mënyrën e qeverisjes, se duam të mbajmë në fuqi paktin e 2008-s, si shkatroi përfaqësimin e suverenitetit popullor në parlament, dhe kështu me radhë gjithë institucionet që prodhon parlamenti si burimi i pushtetit popullor, po themi, ose publik, ose të anë të quen, se duhet pak si popullor,
ti e kupton që shpresa për ndryshuar është e vogël. Kështu që unë them se qasja që ka pas Partia Demokratike ndaj reformës zgjedhore, po për ta zgjatur edhe më tej drejt një reforme kushtetuese që të kthejë balancën mes pushteteve, të japi kuptim dhe njëherë zyrtendit, vet kuvendit, gjykatës kushtetuese, të cilës po i nëpërkëmben hapur të dyja vendimet e saj për listat e hapura dhe votën e diasporës, tregon që jemi në pikë hallit nga pipamja e deficitit demokratik. Njerëzit e kuptojnë, sado të bëjmë fjalën sot dhe sado bukur flasim për studio apo në Skype, e vërteta është kjo, njerëzit janë jashtë qeverisë, këtu ka një kupol, një oligarki politike, ekonomike, pse jo, edhe kriminale, dhe këtë e kam kryesisht për majorancën, patjetër, që po drejton vendin për interesat të vogla që nuk kanë të bëjnë me interesin publik, se nuk ka mundësi që elita politike është kaq e luftuar në Shqipëri ndërsa populli ikën në Gjermani. Tani, unë nuk di që njerëzit të ikin në emigracion se nuk përballojnë dot lumturinë. Nuk e di, ëh, pastaj nuk di që njerëzit nuk përballojnë emocionalisht gëzimin e madh që kanë dhe ikin në Gjermani që kthehen në normalitet të vuajtjes, të jetës normale, se këtu ka gëlluar para e madhe, prosperitet. Pra, në këtë pikë kemi. Pse kemi ardhur këtu? Sepse, në thelb, çështja që kemi mbritur ne për reformën elektorale ka të bëjë me lirinë e njeriu për të zgjedhur, që është liri themelore politike. Se tjera e pronës e të tjera kanë i ka marrë lumi ka kohë dhe janë çështje që ne do të rikthehemi shumë fort si parti, besoj sa po dalë programi elektoral. Kështu që u mendoj që ka sens të themi se ky tandem Rama Berisha është një tandem i dështuar se ka prodhuar mbas 2008-s një gjendje të rënd demokracisë dhe tregut lirë në Shqipëri dhe ka nevojë për një shkundje të fortë, e cila nuk është çështje e Bashës apo e Kullurit apo diku tjetër, është çështje në fund fundit e njerëzve, sepse politika nëse nuk i shoh me njerëzve, nëse nuk është në interesin e njerëzve, patjetër duke marrë parasysh dhe karrierën e çdo politikani i cili duhet përfaqësoj me të drejtë interesi publik, nuk është një gjë që hecën. E kuptoj. Ditën e djeshme zoti Basha thirrën një tryezë. Ka aleat që janë afruar zotit Basha dhe për të krijuar një aleancë para zgjedhore, e cila do të ishte një alternativë. Se sa bindë se do të atestoj vota, por gjithsesi, si janë raportet e Bashës me aleatët e vegjel, me partitë të tjera? Tryeza dje nuk ishte një tryezë elektorale, nuk ishte asnjë e koalicioni politik, por një gjë është e sigurt, sot ka dy platforma politike në opozitë. Ka një platformë që ka hallin zbresi doktori nga kati 8 e kati parë dhe ka një platformë për të shiruar sistemin zgjedhor nga kryetarokracia. Dje, tre parti të cilat ka marrë pjesë në dy platformat, Biles LSHK-ja nuk ka marrë pjesë në tryezën e thirrur nga Zoti Mediu dhe Zoti Duka. Pra tek federata që ka mbetur në sirë ëndër, se nuk pëhet në këtë formulë. LSHK-ja ka qenë dje prezente, e përfaqësuar, Partia Agrare ka qenë e përfaqësuar, Partia, në mos gaboj tani, PDU-ja ka qenë e përfaqësuar dhe shumë parti tjera ekstra parlamentare, ku se cili patjetër ka votën e vetë dhe mos avë, që ka pasur disa personalitete publike, si ish presidenti Topi, Zoti Gjela, Zoti Zove, Recep Uka, njerëz se cilët kanë bërë betejë kundër sjelljes, le të themi, arbitrare të Zotit Berisha në parti. Pra, që nga vitet, flas, 94-95 me Recep Ukën, dhe jetë Spartan Gjela Bamir Topi, mbas vitet 2005, apo 5 Zove, i pari fare, që në të dyshin me gjithë mocionisës. Sepse, thelbi i PD-s dhe thelbi i shqiptare, është ky, është një luftë në fakt që është shekullore, midis lirisë dhe autokracisë, midis korrupcionit dhe barazisë para ligjit, midis lirive të drejtave të individëve, grupeve dhe grupeve të interesit dhe komuniteteve dhe qeverisë qendrore, sepse në thelb kjo është një luftë kundër centralizmit, centralizimit të pushtetit në duart e një apo pak njerëzve. Kjo është thelbi i çështjes. Dhe nëse unë jam kthyer në Partinë Demokratike, një nga arsyet është se kemi rënë dakord me Luizin Bashën për këtë çështje që është strikt çështja e listave të hapura për të riparuar edhe një dëm të madh që është bërë PD-s në vitin 2017 me mënyrën se u përpilua lista deputetëve, ju e dini çfarë efekti elektoral shkatërimtar pati për PD-n. Dua të di që e gjithë kjo platformë dhe të gjitha këto garanci që ju i artikuloni dhe natyrisht që do të pasqyrojnë në programin me cilin do të hyni në zgjedhje, mendoni që do të përkthehen në vota? Si është lidhja me bazën? Se shpeshherë më duket sikur janë dy plane të kithta, do me thënë është, janë partit politike të cilat prodhojnë programe elektorale, dhe janë votuesit që është ajo që thoni ju, vazhdojnë tikin,
Si pas një sondajë, zonjë Nina Zhuva gjoja sot, që të paktën 8 student largohen dit nga Shqipëria. Ajo nuk e di kujt i referoj, po e tha këtë shifër. Edhe në qofse është më pak se kaq. Pra, njerëzit ikin, ose nuk votojnë, ose përsëri ato që votojnë janë bazat e partive, respektive, ndërkohë që prodhojnë programe elektorale. Mendoni që do të frymëzoni njerëzit për ta përkryer në vot ato që u tha deri tani? PD-ja, për mendimin tim, sot ka tre instrumenta për të performuar mirë në një koalicion të mundshëm dhe vetë. Spari, ne do të bëjmë sa më të qartë, sa më parë ekipin tonë elektorat, pra lista e deputetëve dhe drejtues të qarqeve. Do drejtojmë fushatat në 12 qarqe, nëse do kemi këtë konfigurim elektoral. Së dyti, duhet të qartë një program të qartë politik identitar që është përcaktuar në vijat rasha në statut, për herë të parë në mënyrë të qartë dhe për një statut të qartë të djathtë. Së treti, duhet ecim përpara me vendosmëri me këtë çështje në reformën zgjedhore dhe reformën kushtetuese serioze për të kryer balancën pushtetëve që të garantojë lirinë e individit dhe grupeve të interesi dhe komuniteteve lokale, për mua janë thelbi i djathtëmisnit. Së katërti, duhet kemi një program elektoral që tjetë realist. Mos të marrim të retushojmë programin e 2005-s dhe 2001-shit, kishë një retushim e 2005-s, për bëjmë program serios, dhe të tregojmë qartësi dhe vendosmëri në akte dhe veprime, jo vetëm me fjalë. Unë jam i bindur që ne do të kishim bërë shumë më mirë këto 7 muaj, që partia është kryer në funksion, në 7 muaj, dhe nuk duhet të kompleksoheshim në një parë masë të caktuar, patjetër se jo se kemi folur, se kemi vepruar, ndërkohë por organizohet partia, jam mbajtur qëndrimin në parlament, jam mbajtur qëndrimin në komisionin e reformës zgjedhore, unë mbajtur qëndrimin qartë për me zotë Ali Behe, në komisionin e mandateve kur u bë kërkesa për heqjen e mandatit zot Berisha, por nuk u shkuan seancë, ishte gabim për mendimin tim. Pra, nuk është se janë mbajtur qëndrime, nuk është se është bërë politik, por në këtë situatë që jemi duhet kishim qenë më të qartë dhe më të vendosur nisë nga kryetari i partisë e tjerë. Dhe por ama jemi gjithmonë kohë, jemi vetëm një vit e 2 muaj para zgjedhjeve tashme, nëse presidenti do të dekretojë në maj të 2025 që do parashohet në praktikë. Dhe me këto 4-5 instrumenta, besoj që mundësia për të rritur elektoralisht ndjeshëm për partinë demokratike dalë atë saj është e madhe, sepse s'do të arrijmë ndonjë gjë. Humbja në 6 mars për ballë Partisë Socialiste dhe në 14 maj po për ballë Partisë Socialiste e zotit Berisha dhe shkurës e tij që pretendonin se do fitonin zgjedhjet do mundin regjimin, patjetër që do të japi dhe i ka dhënë një kosto shumë të madh elektorale rithemelimit. Sepse do të kemi parasysh një gjë. Nëse PD-ja zyrtare ose zoti Basha ka pasur rënje elektorale, dhe kjo është e dukshme, i ka pasur për shkak të bilancit negativ përballë me kundërshtarin. Dhe natyrisht që e njëjta logjik do t'i nështrohet, do t'i nështrohet edhe rikëmendimin. E kuptoj. Nëse se zoti Basha është njeri, nuk është zot, por siç e mendon ata 50 veta poshtë balkonit. Jo, dakord, por nëse ky është hapi i parë për rikëmendimin, po nisi hap të parë për ta larguar zotin Berisha nga skena. Mund të jetë një raport, një marrëveshje, një dialog, le të themi kështu, një marrëveshje korrekte me spalve, jo pazar, e përjashtojmë të fjalë. Zoti Berisha largohet nga skena. Si? Ju sa po më thati zoti Berisha po largohet nga skena, se është lajm një rëndësi. Jo. Nëse do të ndodhi, pra, do të bëhet një marrëveshje e kësaj natyre. Ju do të bashkëpunoni me pjesën e mbetur qoftë me zotin Bardhi në emër të një koalicioni dhe të një grupi, një konfederate të fortë opozitare që të përballeni me Ramën që ka të gjitha pushtetet sipas jush. Nuk ka asnjë zgjidhje tjetër për shkuar të fitores nëse opozita nuk shkon bashkë me një listë për mbashkët, me një program për bashkët dhe me një kandidat për kryeministët për bashkët. Kjo pyetje më duk si pyetje retorike nga ana juaj. Pikpyetja është... Jo, se duket se gjithmonë ngelet peng dikush. Ata thonë është Basha, Brava, filluan termat. Ju tani thoni zoti Berisha që nuk zbre dot nga kati 8 në katë parë. Tani çështja e bazës nuk janë termat. Çështja e bazës është bashkojni, do të ju të maksimalizoni votën. Atëre, ashensorin nga kati 8 në katë parë e kanë SBA-t në Orë Britania madhe se kemi ne. Dhe ju e dini shumë mirë që çarja e madhe që ka ndodhur në PD ka ndodhur për shkak të vendimit të Departamentit të Shtetit dhe Mbretërisë Bashkuar më pas. Dhe po ta shikoni e gjithë sjellja e trupit diplomatik që nuk ka kontakte me zotin Berisha, përveç se në ambasadorit në një vend të vogël dhe mesatar në BE, po dy ambasadorë kanë pasur kontaktuar, unë nga Beko, që të jemi qartë, nga vendet e mëdha që janë edhe fuqitë më ekonomike europiane dhe politike, si Italia, Franca, Gjermania, nuk ka asnjë takim me zotin Berisha. Përtej BE-s, përtej Britanisë dhe SBA-s. Dhe ju e dini shumë mirë që 8 shtatori ka qenë ditë ku
Zoti Basha është ndarë me Zoti Berisha për këtë çështje sepse ka dashur të ndajë Zoti Berisha nga PD-ja në raport me SBA-n, Britaninë e Madhe e kështu me radhë. Që është një marrëdhënie jetike për Shqipërinë dhe për shqiptarët. Por kjo nuk mjafton për të ngritur PD-n dhe për ta bashkuar PD-n. Unë besoj që nëse Zoti Berisha gjen kurajon, heq dorë nga ambicia tashmë e tekaluar dhe tepërt edhe për vetë moshën politike dhe fizike që ka. E ka pothuajse të pamundur për të ricikluar si protagonisti i opozitës, në rol protagonisti, është patjetër një pengesë që i hap rrugën natyrisht bashkimit. Pastaj mënyra për të bashkuar ka plot. E qartë. Pa fund, ka shumë për gjevarën dhe nga kodi zgjedhor, patjetër, por gjithmonë nëse ka vullnet mirë, çështja zgjidhet. Është vonë për votacionin e Ela. Duhet kishim marrë pushtet 2021, por ishte vështirë dhe ishte pamundur për shkak të rrugës gabuar që PD-ja vazhdon të insistonte. Është me këtë situatë që jeni, është larg besueshmërisë që fitoni dhe 2025-ën. Ndoshta duhet të përmbledheni për 2029-ën. Mirela, unë e di që Zoti Rama e ka të ëndrrën e 2030-s, po sot që po flasim është Shqipëria 313, jo Shqipëria 2030. Që kryeministri do mërzitet pak nëse bashkohet opozita, por i vetë njëri që mund të mbaj Edi Ramën në pushtet, sot që përklasim është vetëm profesor doktor Sali Berisha, duke mos e dorë në ambicia ti për që janë e qartë. E fundit, ndërkomtarët, roli ndërkomtarëve, reaguat me njerë për normalitetin parlament, e bështesim këthimin e normalitetin parlament, ka i qëta ndërkomtarët. Si po operojnë ata me të dy palët e opozitës? Në fakt, themi drejtën, të parat e kemi kërkuar në normalizimin e parlamentit, sepse kemi thënë që ky bllokim i çmendur që u bë pa asnjë arsye dhe që përfundoi në këtë jo pazar biles, në këtë tavolinë qesharake për llogaritë PD qesharake socialistë në rregull janë. Nuk dhan asgjë dhe kanë shpallur fitore. Bravo qoftë. Por po se kanë gjetur lojtar dobët ka unë tjetër. Ne kemi kërkuar të parë normalizimin, që kanë kërkuar në kontarët. Mirë, po kur e tha ndërkombëtarët u bë normaliteti. Nela, ne kemi kërkuar normalizimin e parlamentit që të ketë debat, të ketë konkurrencë politike, të ketë llogaridhënie. Ata që e prishën normalitetin e parlamentit ishte Rama me Berishën. Nuk e prishën ne. E kuptoj. Ne kemi qenë aty për... Si ju duke ndërkombëtarët? E qartë, po si i lexoni ndërkombëtarët tani? I lexoj si lexojmë vetëm, në qëndrim të drejtë. Përsa i përket normalizimit parlamentit. Por, pa tjetër që ndërkombëtarët nuk do jenë të lundur, mendoj unë, që Zoti Rama dhe Zoti Berisha duan t'i kthehen prapë monopolizimit politikës shqiptare që ka çuar në të gjendje të keqe vendin, për cilën fola në kryet bisedës. E qartë, mirë, unë i falenderoj, po. Të tjetë pullime besoj, dhe nuk kanë në arsye t'i komentojnë më seriozisht. Jo, dakord, natyrisht, ne do shohim ditët në vazhdim se do qartësohet edhe qëndrimi i tyre dhe roli që kanë me spalve. Ju falenderoj shumë, zoti Kulluri, që ishit me ne. Faleminderit. Isha me zotin Edvin Kulluri, është sekretari i marrëdhënieve me publikun Partinë Demokratike. Pas pak në lajme do të ndjekim. Ministri i Financave Ervin Mete deklaroi në kuvend se brenda vitit 2024 do të realizohet objektivi i vendosur për një nivel pagë mesatare prej 900 euro në muaj. Sipas tij, rritja do të hyjë në fuqi në datën 1 korrik.
Mirë, ne do të vazhdojmë me një lajm të momenteve të fundit, një lajm që na ka pikulluar të gjithëve në fakt. Jorgo Papingji, martuesi dhe tekst shkruesi i njohur, ka ndruar jetë ditën e sotme në moshën 81 vjeçare, sipas informacioneve të para, ka ndruar jetë në një spital të Tiranës. Ai është tekst shkrues i shumë këngëve të spikatura në festivalin e këngës shqiptare, natyrisht që kontributi i tij ka qenë shumë i çmuar edhe në lëvrimin e këngëve popullore, por edhe të atyre për fëmijë. Ka qenë në gjendje e tij rënduar shëndetësore, prej disa ditësh ishte i shtruar në sanatorium, por është larguar duke lënë pas për një pasuri të vyer për vendin. Ndërkohë që kuvendi i cili po zhvillon punimet edhe në këto momente ka mbajtur një minutë heshtje në nderim të mjeshtrit të madh. Numërohen mbi 4000 poezi të mirëfillta, përkthyer në melodinë e tingujve muzikor, të cilat janë bërë të paharrueshme. Kanë filluar menjëherë reagimet në Facebook, në rrjetet sociale, shkëpuz vetëm Aurela Gaçet, e cila ka vendosur të postojë një nga poezitë më të goditura dhe të njërës prej këngëve më të mirat saj, që titullohet Jetoj. E dua një dorë që ta shtrëngoj, ta mbaj në dorën time të them se po jetoj. Këto janë vargjet që ka shkëputur këngëtarja e madhe, artistja e madhe Aurela Gaçe në nderim të Jorgo Papingjit, i cili i ka dhuruar disa prej këngëve fituese në festivale si Siam Tribu. Megjithatë, është një pasuri e madhe ajo që Jorgo Papingji ka lënë pas, kujtoi këtu bashkëpunimet e tij të mëvonshme dhe me emra të tjerë. Jetoj është kënga që sapo cituam dy vargje prej saj, kënduar nga Aurela Gaçe, Siam Tribu është një tjetër këngë fituese, kënduar po nga Aurela Gaçe. I thuaj jo është një prej këngëve të hershme të Ardit Xhebreas, kur ky i fundit merrte pjesë në festivalet e këngës në radio televizion. Kur e humba një dashuri është kënga fituese Manjola Nalbanit. Askur së ta besoj është kënga e kënduar nga Anita Bitri, një tjetër artiste që është ndarë nga jeta. Janë disa prej 4000 poezive të përkthyera në këngë që Jorgo Papingji la pas. Ndërkohë që siç e thash, vazhdojnë dhe vazhdojnë edhe në këto momente që ne transmetojmë reagimet në rrjetet sociale për ndarjen nga jeta të mjeshtrit të madh të vargjeve dhe poezive të cilat u jetësuan përmes artistëve të mëdhenj, poezitë të cilat të veshura me muzikë janë kthyer në hite që këndohen në breza. Mirë, ne kthehemi në rrjetet normale. Edicionit Bashkimi Evropian ka regjistruar 9100 kërkesa për azil nga shtetasit shqiptar gjatë vitit kaluar. Shifra tregon se vendi është i treti në rang global për aplikimet në raport me popullsin. 9100 shtetas shqiptar kanë aplikuar për azil në një nga shtetet e Bashkimit Evropian në vitin 2023. E matur në raport popullsie janë 330 kërkesa për 100.000 banor, një endek shumë të lartë se mesatarja globale interesimit për të jetuar në Europë, ku rezultojnë 17 aplikime për 100.000 banor. Të dhënat që dalin nga Eurostat tregojnë se Shqipëria ishte e treta në botë për aplikime në raport me popullsinë. Para nesh janë Siria me 870 kërkesa për 100.000 banor dhe Gjorgjia me 670. Në raport me vitet paraardhëse, kërkesat kanë qenë më të vogla në numër, por për shkaqe sociale-ekonomike, prirjet për të shkuar në një vend në të zhvilluar mbeten të larta. Pas nesh, në vend të katërt renditet Maqedonia e Veriut me 230 aplikime për 100.000 banor dhe mëtej. Në rajon vjen Kosova, në vendin e 12 me 160 kërkesa. Franca dhe Gjermania mbeten vendet më të parapëlqyera për shqiptarët për të kërkuar azil, me mbi 60% të numrit të kërkesave. Pagat e administratës do të rriten nga një koriku i këtij viti, lajmi është dhënë nga ministri Ervin Metej, i cili foli në kuvend dhe për indeksimin e pensioneve.
Paga mesatare 900 euro në muaj është një objektiv që do arrihet brenda këtij viti për punonjësit në shtet. Kjo deklaratë e ministrit të financave Ervin Mete pasohet edhe me vendimin për indeksimin e pensioneve. Që brenda vitit 2024 të realizohet objektivi vendosur për një nivel pagë mesatare prej 900 euro në muaj dhe brenda muajit të ardhshëm pritet që të finalizohen VKM-t që do të detajojnë këtë rritje pagash, duke filluar nga një koriku i vitit 2024. Financohet indeksimi i mbështetshëm i pensioneve, si dhe shpërndarja e bonusit fund vitit për pensionistët, ku për indeksimin e pensioneve, buxheti ka alokuar afro 30 miliard lek gjatë 3 viteve të fundit. Për ministrin Mete, ndryshimet në buxhetin e këtij viti synojnë ta mbështesin edhe sektorin fason, i cili për më shumë po përjeton krizë nga zhvlerësimi i euros në kursin e këmbimit. Po mbështesim gjithashtu një instrument të garancisë shtetërore prej 4 miliard lek për bizneset e sektorit industrisë përpunuese fason, të cilët kanë nevojë të përmirësojnë proceset teknologjike dhe të rrisin më tej produktivitetin, kjo edhe për të përballuar efektet e goditjeve në këtë sektor. Në aktin normativ të prezantuar në parlament, të ardhurat për vitin 2024 arrinë 28.2% e PPP-s, që përbën nivelin më të lartë historik të synuar, ndërsa sa i përket shpenzimeve publike, për vitin 2023 ato arritën shifrën 675 miliard lek, me një realizim 95.6%, sipas planit vjetor të ndryshuar me aktin normativ të dhjetorit në vizitë me te. Financohet indeksimi mbështetshëm i pensioneve si dhe... Ilir Beqare dhe Edison Agjiu të arrestuar si të përfshirë në vrasjen e Gentian Bejtes, disa ditë më parë në Larushk të Fushkrujës, janë lënë në burg nga gjykata e Tiranës. Gjykata e Tiranës ka lënë në burg Ilir Beqarajn dhe Edison Haxhi janë të dyshuar si të përfshirë në vrasjen e Gentian Bejtjas në Larushk të Fushkrujës. Beqaraj, i njohur dhe me mbiemrat Brahimi dhe Mançellari, akuzohet për armbajtje pa leje dhe falsifikim dokumentesh, pasi në banesi u gjet një pistolet dhe një pasaport false e Kosovës. Ai dyshohet se ka përdorur një mjet tip golf që largoi autorët e vrasjes së Gentian Bejtjas pas djegjes së makinës Land Rover që përdorën në ekzekutim. Por këto akuza janë rrëzuar nga avokati mbrojtës i cili ka kërkuar që GPS-i automjetit të merret si provë nga prokuroria. Ne kërkojmë që GPS-i automjetit të merret me një akt ekspertimi dhe të vihet pjesë e fashillit për shitjen gjyqësor për të provu nëse ky automjet është i njëjtë automjet që ka qenë atje apo është automjeti që ishte ku pretendon veti pandehuri. Asnjëri nuk ka lidhje me mekanizmin e ngjarjes, me veprën penale që akuzohen dhe me ngjarjen që ka ndodhur. Ndërkohë Edison Haxhi akuzohet për sigurim të kushteve dhe mjeteve për të kryer vrasjen e Gentian Bejtjas, si pronari i automjetit tip golf. Gentian Bejtja u vra me më shumë se 30 plumba pas ditën e 15 marsit brenda serës me domate në oborrin e banesës së tij. Nga makina Land Rover Discover që u ndal te porta e oborrit zbritën 3 persona, të cilët hynë qetësisht derdhën breçëri plumbash drejt tij dhe më pas u larguan. Policia e Durrësit ka arrestuar një 30 vjeçar pasi u kapën në makinë rreth 117.000 euro. Në pranga ka përfunduar Denis Trebeshina. Një 30 vjeçar ka rënë në prangat e policisë së Durrësit këtë të njëjtën pasi u gjetën automjetin luksos që drejtonte 116.685 euro. Denis Trebeshina po lëviste me automjetin e tij tip Audi kur u arrestua në lagje numër 17 të qytetit bregdetar. Hetuesit e krimeve ekonomiko-financiare kishin informacione sa i posedonte një shumë të madhe parash, që dyshohet se janë përfituar në mënyrë të kundraligjshme. Zyrtarisht, policia njofton se vjojnë veprimet hetimore për të vërtetuar burimin e të ardhurave të 30 vjeçarit. Ky është rasti i dytë brenda 24 orëve që në Durrës sekuestrohen para të jashtëligjshme. Më herët të mërkurën, në portin e dytë më të madh në vend, u arrestua një 54 vjeçar pasi nga kontrolli në automjetin që ai drejtonte, u gjetën dhe u sekuestruan rreth 17.000 euro që ky shtetas synon të difuste në Shqipëri, pa i deklaruar konform ligjit. Në ditën botërore të sindromës Down, Elbasan u zhvillua një aktivitet me qëllim sensibilizimin e shoqërisë për pranimin e kësaj kategorie personash në komunitet. Prindër dhe familjar kanë ngritur disa shqetësime për sa i përket trajtimit të personave me këtë sindrom, ku kryesorja është heqja e pagesës së kujdestarisë. Fëmijë, prindër dhe organizatat e shoqërisë civile kërkuan respektimin e të drejtave dhe mundësi të barabarta për të prekurit me sindromën Down në aktivitetin sensibilizues që u zhvillua në Elbasan në kuadër të ditës ndërkombëtare të sindromës Down. Këtë vit është të zgjedhur dhe si temë të japim fund stereotipeve, sepse dihet që
kemi nevoj ende komuniteti për të ndërgjegjësuar rreth sindromës Down. Ne këtu shikonim fëmi që tashmë janë 10-11 vjeç dhe përveç se shkojnë në shkolla publike, arsimohen, ata janë pjesë e shoqërisë dhe në një të ardhme ata do jenë gjithashtu, do japin kontributin e tyre në shoqëri. Neki Çela, gjyshi një fëmije me sindromën Down, ngre shqetësimin e heqjes së pagesës së kujdestarisë, sipas tyre një abuzim për këta fëmijë që kanë nevojë absolute për shoqërues. Çfarë them sa vështirë? Ku dihet vështirësia? Njeri në domë vetë, në do hap. Ja kanë heqë të saj shoqëruesi që kanë marrë. Pse ndodh kjo? Sa i shtetësh? Ky shtetësh s'kemi ç'bëj. Jo, vetëm 100 lekë që merr këtu, ato të kanë hequr tjetër. Po e vështirë ka qenë, sepse nuk e kemi pas njohur këtë sindrom. Dhe kur e kam njohur këtë sindrom, më ka harë qikë qudi, po vujtjet e mija kanë qenë shumë të mëdhaja, dersa unë mësova me këtë, ashtu i kam afru shumë, i kam dhejnë shumë afrë fëmijës, do, pra arsye sepse fillimisht ka qenë shumë e vështirë për mua, sepse nuk afroshe me fëmijë, nuk deshe fëmijë afrë, ishte agresive, nuk kishe mësuar me fëmijë. Në bazë të kategorizimit të prapambetis mendore, pagesa e kujdestaris për sindromën Down është hequr, atë e përfitojnë vetëm kategoritë e përcaktuara me prapambetje të rëndë mendore. Dhëndri i Donald Trump, Jared Kushner, e krahason Shqipërinë me ishujt Maldive. Në një intervist për The Post, ai thotë se mezi pret të investojnë në një vend që po zhvillohet me ritme të shpejta. Jared Kushner, dhëndri ish presidenti Donald Trump, i ka vënë syrin Ballkanit për tre projekte transformuese të zonave në Shqipëri dhe Serbi. Përpjekja e tij në këtë rajon vjen teksa firma e tij e kapitaleve private me bazë në Miami, Affinity Partners, po angazhohet në diskutimet e avancuara për investime që tejkalojnë 1 miliard dollar, me shpresën për të reformuar peisazhin e turizmit dhe pasurive të paluajtshme në Europën juglindore. Ndër projektet ambicioze është transformimi i ishullit të Sazanit në Shqipëri. Aftësia për të zhvilluar 3.000 lëvi bregdetare të bukur dhe një ishull 1.400 hektar në mes të zemrës së Mesdheut është unike. Uji është blu kristal si Maldivet, është i bukur, plazhet janë të pabesueshme dhe është vetëm një nga këto vende të veçanta. Në intervistën e dhënë për The Post, Kushner tha se është tërhequr nga sektori i turizmit në Shqipëri, teksa ka parë zhvillim të shpejtë dhe vlerësim ndërkombëtar në vendin tonë. Shqipëria tani krenohet me stabilitetin makroekonomik, një industri turistike në rritje dhe një tërheqje në rritje për investitorët ndërkombëtar. E për këtë, Kushner shtoi se projektet e tij synon të realizojë së shpejti. Në Prishtinë kanë pritur për vizitë zyrtare ndihmës sekretari për Byron Ndërkombëtare për Narkotikët dhe Sundimin e Ligjit të Shteteve të Bashkuara Todd Robinson. Në takimin me kryetaren e shtetit, ai theksoi mbështetjen e vazhdueshme për Kosovën, ndërsa zonja Osmani shprehu synimin e shtetit më të rinë në Evropë për të bërë pjesë e Interpolit. Vetëm pak ditë pas vizitës së Gabriel Escobar, Prishtinën po e viziton edhe një ndihmës sekretar amerikan, por për dallim nga Escobar, Todd Robinson në fokus ka sundimin e ligjit dhe luftën kundër drogës. Në fjalën e tij ai shprehu mbështetje maksimale për institucionet e Kosovës në luftën kundër narkotikëve. Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë këtu për t'ju mbështetur në përpjekjet tuaja për të ndërtuar struktura jetike të sigurisë dhe struktura gjyqësore të drejtësisë. Ne po punojmë për një Kosovë më të mirë sot, por edhe për një Kosovë më të fortë, më transparente në të ardhmen për qytetarët e saj. Këto koment ai i bëri pas takimit me presidentin e vendit Vjosa Osmani, e cila i kërkoi amerikanit ndihmë për diçka. Informova për synimin strategjik të Republikës së Kosovës për antarësim në Interpol, antarësim i cili do të jetë i pamundur pa mbështetjen e vazhdueshme të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ky antarësim do të kontribuonte thelbësisht në rritjen e kapaciteteve tona, duke përmirësuar përgjigjen tonë institucionale ndaj krimit dhe duke fuqizuar angazhimin tonë në drejtim të garantimit të sigurisë publike për secilin qytetar të Republikës sonë pa dallim. Të vetmit që përfitojnë nga mos antarësimi i Kosovës në Interpol janë kriminalët, veçanti grupet kriminale transnacionale. Osmani theksoi se të gjitha arritjet e Kosovës në këto fusha mbajnë edhe vulën e mbështetjes së Shteteve të Bashkuara. Diplomati amerikan do të ketë edhe takime të tjera me përfaqësues të sistemit të drejtësisë. 320 vëzhgues nga misioni OSBE-u deri do të monitorojnë zgjedhjet e jashtëzakonshme në Maqedoninë e Veriut, të cilat do të zhvillohen në dy raunde, në 24 prill dhe në datën 8 maj.
Misioni OSB Odir nisi zyrtarisht punën për vëzhgimin e zgjedhjeve presidenciale dhe parlamentare në Maqedoninë e Veriut. Në zgjedhjet e 22-ta me radh do të ketë rreth 320 vëzhgues në terren. Shefja e misionit, ambasadorja kanadeze Gillian Stark, theksoi se do të jenë të përpikt dhe do të kontrollojnë çdo parregullsi të mundshme. OSB Odir punon në përputhje me metodologjinë vendosur për vëzhgimin e zgjedhjeve. Ne jemi plotësisht të paanshëm dhe të bazuar në fakte. Në kuadër të misionit do të bëhet një vlerësim nëse zgjedhjet janë në përputhje me zotimet ndaj OSBE-s dhe detyrimet e tjera ndërkombëtare si dhe me legjislacionin kombëtar. Ne kemi një ekip kyç prej 12 ekspertësh ndërkombëtar në Shkup nga 12 vende pjesëmarrëse të OSBE-s. Është një grup shumë i larmishëm. Do të jemi në vend si për zgjedhjet presidenciale ashtu dhe për ato parlamentare dhe do të largohemi më 19 maj. Përveç ekipit kryesor që do të monitoroj zgjedhjet, do të jetë edhe një grup vëzhguesish afatgjati përbër nga 20 persona, të cilët do të jenë të stacionuar në të gjithë shtetin, si në Tetov, Ohër, Manastir, Prilep, Strumit, Skoçan, Kumanov dhe Shtip, kurse në Shkup do të jenë dy ekipe. Kemi kërkuar edhe 300 vëzhgues afatshkurtër të cilët duhet të vinë më një herë para zgjedhjeve. Pak ditë para zgjedhjeve ata do të shkojnë në qendrat e votimit, do të vëzhgojnë votuesit dhe procesin e numërimit të votave dhe përmbledhjet e rezultateve. Ata do të vinë pak para zgjedhjeve, në 24 prill dhe 8 maj. E pyetur nëse rritja e numrit të vëzhguesve ka lidhje me paralajmërimet e partive politike për trazira të mundshme, shefja e misionit OSB nuk e konfirmoi këtë tezë, duke thënë se vlerësimet janë bazuar në rekomandimet e misionit të vlerësimit të nevojave, pas vizitës në janar të këtij viti në Maqedoninë e Veriut. Sistemet ukrainase të mbrojtjes ajrore kanë zgjesuar mbi 31 raketa ruse të qelluara gjatë orëve të natës. Fatkeqësisht, pjesët e raketave që u rrëzuan plagosën 17 persona, dëmtuan godina të banuara dhe impiante elektrike. Të paktën 17 persona, përfshirë një fëmijë, mbetën të plagosur nga rënja e pjesëve të 31 raketave ruse, të cilat kishin si destinacion Kievin, por që u zgjesuan në ajër. Bëhet fjalë për sulmin më të madh rus të javëve të fundit, që vjen pas dotimit të Moskës për hakmarrje, pas sulmeve të fundit ukrainase në rajonet kufitare. Sulmin nxiti presidentin e Ukrainës, Volodymyr Zelensky, të përsëris apelin për më shumë ndihmë ushtarake nga aleatët perëndimor. Shpërthime të shumta u dëgjuan gjatë natës në Kiev, teksa sistemet e mbrojtjes ajrore rrëzonin raketat rusa. Pjesët e raketave ranë në tre rajone, duke shkaktuar zjarre në çatinë e godinave të banuara, në atë të një impianti elektrik dhe duke dëmtuar automjete. Të mërkurën 5 persona u vranë si pasojë një sulmi rus në rajonin e Kharkivit, ndërsa më herët gjatë javës, në rajonin e afërt Sami, mbi 150 persona u detyruan të largoheshin për shkak të intensifikimit të bombardimeve. Në anën tjetër të kufirit, qytetet ruse janë goditur gjithashtu nga sulmet ukrainase. Në fillim të javës, 16 persona u vranë dhe 98 të tjerë u plagosën në një seri sulmesh ndaj qytetit të Belgorodit. Për pasojë autoritetet njoftuan evakuimin e mira fëmijëve nga qyteti dhe në rrethinat në ditët e ardhshme. Qeveria në Shtetet e Bashkuara ka paditur gigantin e teknologjisë Apple në akuzën e shkeljes së rregullave të konkurrencës për të dobësuar pozitat e kompanive rivale dhe për të promovuar produktet e saj, kryesisht iPhone-ut. Administrata amerikane ka dorëzuar një padi ndaj kompanisë Apple duke akuzuar atë se ka monopolizuar tregun e telefonëve smart dhe se ka shtypur konkurrencën. Në padi, Departamenti i Drejtësisë argumenton se kompania ka përdorur telefonin e saj iPhone për të kufizuar ilegalisht influencën e konkurrentëve dhe opsionet e konsumatorëve. Ankesa sugjeron se Apple ka penguar rritjen e aplikacioneve të reja dhe ka reduktuar përmes pozicionit të saj në treg praninë e produkteve rivale. Padia e dorëzuar në një gjykatë federale në New Jersey e akuzon grupin e themeluar nga Steve Jobs se ka përdorur një seri rregullash që i shkonin për shtat për të zgjesuar inovacionin dhe për të dobësuar konkurrentët. Në një deklaratë përshtyp, prokurori i përgjithshëm Merrick Garland deklaroi se kompania ka minuar zhvillimin e aplikacioneve të tjera, produkteve dhe shërbimeve që do t'i bënin përdoruesit më pak të varur nga iPhone dhe që do t'u ofronin çmime më të lira. Apple ka ruajtur monopolin e saj jo vetëm duke qenë një hap përpara përmes meritave, por duke shkelur ligjet federale të konkurrencës. Konsumatorët nuk kanë përse të paguajnë çmime më të larta, vetëm sepse kompania shkel rregullat, tha Garland. Vetë kompania ka mohuar akuzat dhe ka deklaruar se do t'i luftojë ato në rrugë ligjore. Zëdhënësi Fred Sainz tha për mediat amerikane se padia bazohej në fakte të gabuara, ndaj dhe do të mbrohet me rigorozitet.
Në Gjermani, figura qeveritare po përdorin llogarit në TikTok për të luftuar pabarazin në popularitet me votuesit më të rinj, ndërsa të tjerë mendojnë që duhet ndaluar përdorimi kësaj platforme. Ministri i Shëndetësisë së Gjermanisë është bashkuar TikTok duke argumentuar se qeveria gjermane duhet të arrijë hapin e alternativës për Gjermaninë të ekstremit të djathtë, e cila gëzon ndjekës të shumë në platformën e diskutueshme. Revolucioni nëpërmjet TikTok fillon sot, tha Karl Lauterbach, duke regjistruar videon e tij të parë. Politikani i Partisë Socialdemokrate justifikoi lëvizjen në një intervistë për revistën tij online, duke thënë se ai donte të krijonte shikueshmëri në platformë për të kundërshtuar alternativën gjermane, e cila aktualisht ka rreth 400 mijë ndjekës. Ne nuk mund t'ja lëmë thjesht AFD-s platformën për të rinjt, tha Lauterbach në një postim duke njoftuar si përmarrjen e tij të re në X. Ai nuk është i vetmi politikan gjerman që e konsideron TikTok si një platformë për t'u lidhur me votuesit. Kur u pyet nëse qeveria do të konsideronte hapjen e një llogarie në TikTok për të luftuar pabarazinë në popularitet kundër AFD-s, në një forum në Dresden, kancelari gjerman Olaf Scholz tha: "Unë besoj se kjo është e drejtë." Ndërkohë disa deputet gjerman në një bord parlamentar të inteligjencës mendojnë se vendi duhet të konsiderojë një qëndrim më të ashpër ndaj TikTok. Reagimi vjen menjëherë pasi SBA-ja shqyrtoi legjislacionin për të ndaluar aplikacionin. Rodrish Kiesveter, nënkryetari i Komitetit të Kontrollit të Inteligjencës së Bundestagut dhe antari i Unionit Kristian Demokratik të Gjermanisë, i tha të përditshmes gjermane Handelsblatt se vendi duhet të konsiderojë një ndalim të përgjithshëm të TikTok nëse rregulla më të rrepta për platformën nuk zbatohen në mënyrë efikase. Kuqezin kanë mbritur në Parma, ditën e premte në mbrëmje do të zhvillojnë të parën nga 2 miqësoret e Marsit përpara sfidës me Italinë në startin e evropianit ton në Gjermani. Fundit nga vendi rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin e euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkëndajemi këtu, miru pafshim.